Të gjitha këto kushte që do të ndryshoj sistemi për kaq kohë, ne po heqim. Ka dhe një precedent me kuvendin tonë, sepse gjykata kushtetuese prej vitesh... Ja, një sekundë doj daci. Gjykata kushtetuese prej vitesh e ka obliguar kuvendin tonë që të plotësoj një seri ligjesh të cilat kuvendin nuk e ka plotësuar. Pra fjala vjen, plotësimi i ligjit të çështjeve të protestave nuk është marrë në shqyrtim nga kuvendi dhe nuk është plotësuar. Hersi për kandidatët të cilët kandidojnë në zgjedhjet qendrore nuk është plotësuar. Vota e diasporës, e cila gjithashtu është kushtzuar nga gjykata kushtetuese, nuk është plotësuar, nuk është plotësuar. Tani vjen edhe një, tani vjen edhe një ligj tjetër, i cili është ligji për mjekët, nuk është plotësuar. Pse kësaj radhe, domethënë precedentët që kuvendi ka në rastet që përmendim i geni, nuk është ky rast i radhës. Pra rastet që përmendim, me të drejtë nuk janë plotësuar dhe është një gjë e pa lejueshme. Por gjithsesi nuk e pengojnë qeverinë të përmbush objektivat që ka në përditshmëri. Ato cënojnë padyshim të interesat caktuara legjitime qytetare, por nuk cënojnë mirë funksionimin e mazhërancës. Në rastin konkret, kjo mas bie e gjitha dhe nuk mund ketë asnjë lloj zbatimi nëse ky plotësim nuk do plotësohet. Kështu që në këtë kuptim, ky plotësim ndryshe nga rastet e tjera është detyruar që të ketë një angazhim për ta plotësuar. Ai qartë, çiko. Në këtë aspekt mendoj që studentët të tregohen sepse edhe për sa i përket opozitës. Për mendimin tim, nëse nuk do kishte patur vetëm kundërshtim, por do kishte patur edhe oponencë në kuptimin e teknik të zgjidhjeve, mund kishim patur, edhe pse dyshoj që do ketë pasur vullnet për ta pranuar, sepse është çështje tjetër çësia, mendoj se do kishte prodhuar një efekt më të mirë përse për këtë studentëve. Domethënë,